Sulmohet makina e grupit ton të gjërimit, grupi gjërimit të News 24, Osman Stafa dhe Angelo Bakali bashkë me drejtuesin makinës ndodhen në Lepo Savic në këto momente. Shikoni xhamin e thyer, lidhe me njerë me kolegun Osman Stafa për të kuptuar atë se çfarë ka ndodhur. Osman, përshëndetje. Përshëndetje Ola, në fakt ne ishim duke raportuar në afërsi të komunës për situatën, teksa mbaruam komunikimin me juve dhe të tentuam që të vinim tek makina për të lëvizur përsëri dhe izveçane, teksa një grup të rish të maskuar, rreth 5 persona, goditën grupin e xhirimit, pra vetë automjetin, makinën, ka qenë dhe shoferi në makinë, i cili ishte duke pritur, ishte duke na pritur neve, pritur dhe për të larguar, pritur me gur me çfarë të kenë mundur xhamin, por njëkohësisht është edhe makina e a 2CNN, e cila gjithashtu është goditur edhe ajo. Këtu ka qenë edhe vetë gazetari së bashku me operatorin dhe shoferin në brëndësit makines, teksa janë sulmuar, pa çka se ishim duke levizur të dyja ekipet televizive të ardhur nga Shqipëria së bashku, dhe po njëjti dëmtim edhe sa i përket grupit të xhirimit a 2CNN, si kundër edhe grupit ton të xhirimit, në cilin të paktën nga se çfarë shikohet, dëmet janë vërtet shumë të mëdha. Të paktën nga dita e djeshme deri në ditën e sotme kemi raportuar situata që ka ndodhur me gazetarët dhe ekipet e xhirimit të Kosovës, po ashtu ditën e djeshme edhe të Top Channel, por dita e sotme na gjeti neve përpall kësaj situate pëlqyeshme. Unë e kam thënë dhe ditën e djeshme, gazetarët edhe në situata lufte nuk preken, jo në situata proteste, por këtu duket se ligj apo kanun apo moral askush nuk ka, pa çka se vinë si hajdutët, vinë si persona që nuk e kuptoj se si fshehurazit dhe godasin në makinat e medjave, edhe pse brenda mund të ketë njerëz, pra godasin me gur e çdo gjë tjetër. Pra janë këta persona të cilët zgjedhin këto rrugët, këto momentet, pra nga këtu u larguan personat. Unë mundova që të kisha edhe një video të asaj se çfarë po bën, po ndodhte në fakt, por personat goditën me shumë shpejtësi dhe më pas u larguan të gjithë, pra duke u goditur të dyja automjetet e të dy televizioneve, të cilat kishin ardhur dhe kanë bërë nga dita e djeshme dhe ditën e sotme vetëm raportimin. Në fakt, gazetarët nuk kanë në përgjepa molotov, nuk kanë në përgjepa gur apo sende tjera që mund t'ju përgjigjen këtyre personave, dhe patjetër askush nuk ju kërkon të përgjigjen. Kërkojnë vetëm të raportojnë për situatën, e cila patjetër ka një interes shumë të rëndësishëm, por ajo se çfarë marrin si përgjigje në një territor shqiptar ku të paktën edhe deri tani policia nuk kam rritur, edhe pse kolegët raportojnë se jo shumë larg këtej është një stacion policie, e jo e jo edhe këfori, i cili është edhe disa metra më tej, nëse mund shikoni është kjo plan, pra ne ishim rreth disa metra më tej teksa ishim duke raportuar, dhe gjitha sa çfarë ndodhi ishte rreth 100-200 metra larg vendit ku ne ishim duke raportuar. Pra shikojmë një detaj, që vjen nga veriu i Mitrovicës. Një detaj në këtë moment përmes pamjeve që po na përcjell operatori ynë, guri që me sa kuptoi unë është përdorur për të goditur xhamin, është lënë qëllimisht aty. Po? Jo, në fakt ka qenë pra, në momentin e parë, makina e News 24 dhe Panorama Televizion është goditur me këtë gur, dhe më pas guri ka përfunduar aty, por këtu do shikoni edhe atë pjesën tjetër, pra me çfarë nervi, me çfarë urrejtje dhe me çfarë gur është goditur pra ekipi News 24, ku duhet thënë, këtu ishte shoferi në vend ngjarje, teksa ne ishim disa metra më tej, teksa ishim duke ardhur në automjet, dhe kjo e bën patjetër situatën jashtëzakonisht serioze të grupeve të xhirimit. Me këtë përballen gazetarët, jo vetëm ne të ardhurit nga Shqipëria, por dhe të Kosovës. Pra me këtë lloj situate, me këtë lloj urrejtje që vjen nga po njerëz, pra por kanë komsi të ndryshme, dhe kjo patjetër i dallon ata që sillen si njerëz, që dinë të respektojnë median, lirinë e medias, dhe nga ata tjerë të cilën sillen në këtë formë, duke goditur me gur, duke goditur me çfarë ata të munden. Dhe kjo është vërtet një fatkeqësi për 2023-shin, teksa kemi njerëz që në fakt nuk sillen si njerëz, patjetër vijnë fshehurazi, godasin,
edhe pse thash, ekipi i A2CNN-it, i televizionit tjetër të ardhur nga Shqipëria ka qenë në brëndësi të automjetit, teksa ishim duke pritur dhe organizuar me njëri tjetrin që të shkonim në Zveçan për të raportuar edhe nga aty, por ndodhi kjo situatë në cilën ju po e shikoni që në fakt duke qenë këtu në teren bëhet edhe më e rëndë, duke qenë se ne përsëri vazhdojmë të jemi në një zonë ku rreth e qark nesh janë njerëz që ne nuk i njohim dhe nuk dim se si ata sillen, dhe si do se si mund sillen përballë nesh. E kuptoj. Makina e një media tjetër është sulmuar gjithashtu, e shohim përmes e pam pak më parë përmes pamjeve, pasqyra është hequr nga vendi me sa pash. Po, është makina e televizionit pra tjetër të ardhur gjithashtu nga Shqipëria, është pra janë xhamat siç shikoni janë totalisht të thyer. Pra, shikoni me çfarë niveli goditje kanë sulmuar agresorët, të ishin të maskuar, edhe xhami tjetër gjithashtu së bashku me pasqyrën, por dhe xhami i parë. Policia ndërkohë s'ka mbritur ende në vendngjarje, më that, apo jo, edhe pse kjo që ndodhi me makinën e televizionit News 24 dhe Panorama Televizion është e freskët, sapo ka ndodhur. Më that që stacioni policor ndodhet jo shumë larg vendit ku është parkuar makina jonë. Në fakt është e vërtet, vetë stacioni policor, vetë kolegët e televizioneve të Kosovës më raportojnë se nuk është shumë larg nga këtej, për të paktën deri tani, teksa po bëhen disa minuta nga kjo ngjarje, nuk kanë ardhur, nuk kanë mbritur, nuk dim arsyen sepse, por kjo situatë patjetër që patjetër është e vështirë për ne, duke qenë se siç mund ta shikoni edhe xhami i par i kësaj makine është i thyer. Dhe është dhe shumë e vështirë tashmë për të lëvizur me këtë mjet, duke qenë se xhami është thuajse për të udhëtuar, duke qenë se xhami është thuajse jashtë funksionit. Askush nga stafi ynë nuk e ka parë këtë moment. Pra goditja ka ndodhur kur ju nuk keni qenë aty. Pra goditja, në këtë moment që ka ndodhur goditja, ka qenë i pranishëm vetëm shoferi i automjetit, pra i televizionit 24 dhe Panorama Televizion. Ne kemi qenë 10 metra më tej, teksa ishim duke ardhur për tek makina, për të lëvizur më pas në një zonë tjetër. Të paktën kjo ka qenë ajo se çfarë ka ndodhur. Pra kanë qenë persona të cilët kanë goditur me forcë, me dhunë, ekipin tonë të xhirimit e po ashtu edhe me televizionin tjetër, pra A2CNN, një flagrante në fakt. Shoferi ynë ka qen besoi jashtë makinës apo jo, apo brenda? Po, e kanë fjalën, e ka parë. Ka qen situatën, i ka parë këta njerëz që kanë goditur. E ka parë. Në fakt, të gjithë e kemi parë, shoferi ka qenë në prani, pra në vendin ku duhet qëndronte tek makina dhe ka përjetuar gjithë situatën. Ka qenë brenda në makinë, Osman? Çfarë ndodhi? Atëherë, nga raportime se dhe shoferi duhet marrë parasysh dhe tronditjen që përjetoi, nuk mundet do të flas tani, por e rrefeu atë se çfarë ndodhi, teksa ishte aty dhe personat, rreth 5 persona goditën me dhunë, me shumë forcë të dyja automjetet e grupeve tona të xhirimit, edhe pse e thash në të dyja makinat, paktën në makinën e televizionit tjetër të ardhur nga Shqipëria kanë qenë në brendësi një grup prej 3 personash, gazetari, operatori e po ashtu edhe me operatorin, ndërkohë që në makinën tonë ka qenë vetëm shoferi. Të paktën e kam parë nga larg gjithë situatën se çfarë ndodhi, kanë qenë pra personat maskuar, të cilët kanë goditur me shumë dhunë, me shumë forcë, pra kuptohet edhe nga ajo se çfarë kanë zgjedhur për të goditur makinën, pra me këtë lloj mallësie guri kanë goditur makinën e News 24 dhe Panorama Televizion, sikundër edhe me gurë të tjerë të cilët ndodhen për tokë. Osman, aftë lutem, afrojemi edhe njërë të drejtuesi i automjetit tonë, të lutem, sepse është më rëndësi të kuptojmë të gjojmë prej ti. Në fakt, Ola është e pamundur tani, po... Dakor, të kuptoj tronditjen. Është e pamundur momentalisht, sepse shoferi nuk mund të flasë. Nuk mund të flas momentalisht, e ka të pamundur, tentova disa herë, por trëndija ka qenë vërtet e madhe, sepse ka qenë aty duke e përjetuar.
Po, dhe për këtë arsye do duhet që të, do të thënë, ajo se çfarë ndodh duke qenë se kam qenë disa metra larg, mund të them rreth 50 metra larg automjetit dhe kemi parë se çfarë ndodhi, numrin prej 5 persona që goditën me një dhunë shumë të madhe të dyja grupet e xhirimit të ardhur nga Shqipëria, që të paktën kemi përpjekur të raportojmë atë se çfarë shohim, atë se çfarë ndodh nga Mitrovica e Veriut, por që duket se dhe ndaj nesh dhe ndaj ne gazetarëve patjetër pra ekziston një dhunë, një lloj urrëtie shumë e madhe, duke qenë se nuk është vetëm ndaj autoriteteve të Kosovës, ndaj policisë Kosovës, ndaj kryetarëve të zgjedhur, ndaj flamurit Kosovës, por është ndaj gjithë atyre që janë shqiptarë, duke qenë se un pash edhe më herët por në Zvečan, por edhe këtu në Leposavić, që gazetarët e ardhur nga Serbia raportojnë fare kollaj, atyre nuk ju dëmtohen makinat, gazetarët nuk kërcënohen dhe ata cilët janë shënjesër të këtyre personave janë vetëm shqiptarët, pra shqiptarët e Shqipërisë dhe shqiptarët e Kosovës, të cilët e thashë dhe një herë kanë ardhur këtu, kanë bërë kilometra për të raportuar atë se çfarë ndodh, duke qenë se e vlerësojnë si një situatë shumë të rëndësishme. Pra kjo është ajo se çfarë ndodh nga veriu i Kosovës, ku shihet fare e qartë që situata është vërtet vërtet problematike. Siç mund ta shikoni tashmë, do duhet të kuptojmë që janë këto trupa, është policia e Kosovës, do duhet që ta kuptojmë një herë apo se çfarë janë. Për të kuptuar do t'i largohen, pra do të shkojnë drejt komunës apo do të pra po vinë në këtë vend ngjarje që sapo ndodhi, ku ka tërhequr vëmendjen e gjithë mediave të Kosovës, të cilat kanë parë dhe janë përballur edhe vetë me kësaj ngjarjesh vërtet vështira, duke qenë se ndaj makinave të tyre janë është sulmuar me armë, janë djegur dhe realisht po e kuptojmë edhe këtë këtë ngjarje, pra këtë ngjarje që ndodhi vetëm pak minuta më parë, teksa dy grupet e xhirimit të ardhur nga Shqipëria janë sulmuar dhunshëm brutalisht nga personat maskuar, nga agresor, të cilët ishin të ri të maskuar dhe që goditën me një dhunë shumë të madhe të mediat. Atëherë është dhe grupi i po tere besoj se është një grup i forcave i cili është duke u drejtuar drejt, janë forca amerikane të cilat janë duke u drejtuar drejt komunës Leposavićit. Por ende policia e Kosovës, edhe pse ka u bën disa minuta, ende nuk janë dukur në këtë zonë, edhe pse jemi në një territor të Kosovës, policia ende nuk ka mbritur në një situatë ku dy media janë sulmuar brutalisht, çka ka bërë që në dyja mjetet të jetë vështirë udhtimi i tyre.